Gërgjaliu, faleminderit shumë që erdhe. Mirësu gjeta. Gjithashtu ju. Për një temë që kam insistuar vazhdimisht që kemi në emision, por ja që erdhi momenti. Paj, marë fund të tëtë. Më të falenderoj shumë që ke pranuar të ndosh me ne rrëfimin që ka të bëjmë me zhvarrosje, nëse mund të them, dhe identifikimin e trupave të komandantit legjendar Adim Jashari, Hamzës dhe familjes Jashari. Po, ajo është një temë të cilën faktikisht do të jetë gjithmonë në emocionet edhe shpirtin tim, sepse ka qenë një punë të cilën faktikisht i nderuar që më është besu me punu familjen e komandantit legjendar, e aq më tepër do të thotë që ishte koha të themi me njerë pas luftës, edhe pse kishim bërë një përvojë afro 4-vjeçare në mbledhjen e betjeve kockore në përhanë kënd Kosovës, por ka qenë një emocion në vete, një frikë të them të drejtën, sepse isha me vetë vetën luftë, frigosha, mos të bëjnë dhe një gabim në prekjet e historisë. Po, absolutisht dhe sër kemi biseduar për këtë temë, je emocionuar, aq më tepër ku ju ruani një kujtim sepse keni marrë diçka edhe nga trupi Adim Jashari që tërë ju e keni në shtëpinë tuaj, do të flasim në pjesën e dytë, mirë po flasim për mënyrën e organizimit. Si u vendos që të jeni ju, si u vendos që të ndodhë të hapën në vorët e familjes Jashari, identifikimi i trupave? Po, fillimisht, ne kur u kthyem dhe tëtë në institucionet tona, në fillim kemi kërkuar dhe tëtë dokumentacionin në fjallë, mas ekziston diçka nga autopsit, sepse ne edhim që edhe pala sërbe ka kryer dhe tëtë autopsit në shumitën për trupave, por të njëtë dokumentacionin në gjetur dikon 6 muaj pas ardhës dhe tëtë pas qershorit, dhe në mes në tyre ka qenë edhe raporti autopsisë i komandantit legjendar dhe disa nga familjarët e ti. Qarkullonin shumë, dhe thëtë, thashe thëme se qëfar ka mundur të jetë, dhe thëtë, si ka qenë, jo, ka qenë i prejë në fytë, jo, disa gjana të cilat mu si profesionist më kanë mundu, dhe thëtë, në atë aspekt, dhe thjeshtë e kam studiu atë raport. E aqë ma tje për kur vizitoja, dhe thëtë, Varezat në prekaz shia, dikun 8 epitafe kanë qenë me NN, të pa emëruar dhe dim të farë mirë që familja nuk ka qenë aty kur është kryer dhe të varimi të njëjtëve. E dim historinë se sërbet ka tentuar fillimisht që ti varosi me një grop të përbashkët dhe të thotë dhe thjeshtë pastaj ato dokumente arrita të i dërgoj deri në prekaz të shtëpia komandantit. Pastaj doli nga burgu dhe Aslan Selimi, cili është edhe dhëndëri familjes e tyre, cili e inicoj dhe të të pak ma te për kontaktit me Muratin, i cili është ashtë profesor në fakultetin juridik, dhe Murati është aji cili thjesht insistojke që ata të rihapën dhe të bëhen edhe nga dora e ekspertve shqiptarë. Dhe u bën kjo, po këti ekipit e ekspertve keni pri jo? Po, për fat dhe të të qenë dhe doktoresha Vjosa Kumnova, Isa Gara, dhe thëtë teknik, njësiti policisë e forenzikës e Gilonit, dhe ditën e parë kemi startu me 10 ushtarë të themi të TMK-së atëshme. Mirë po përshkak se koha ishte shi, nuk është ndalë shiu për 13 ditë sa kemi punu, gjdo ditë faktikisht kemi kërku edhe nga 10 tjerë, sa që numri i ushtarëve të TMK-së arriti gati në 50, sepse nuk posedoni mas eskavator, këtë është bërë me lopata, me kazma, në një loqë cili faktikisht ishte sisi në gjithës. Pastaj, ne fillimisht filluam një 2-3 javë për para përgaditjet, sepse dëshira familjes ka qenë që mos të revizën nga prekazi, atëherë i kemi organizu dhe thot tendat dhe tavolinat që ne i qojmë në miksi ligjore fushore. E bënëm një izolim në mes të Varezës dhe rrugës me disa beza të bardhë, në mënyrë që, sepse është sa do kudo është një punë e rëndë, një punë të cilin është pak ma shumë të themi edhe... Po e zhvarosë që trupat i vendosin të të ofërët, se nuk e keni largur nga prekazë. I punonim dhe të në tenë. Kishtë një arsye pëse familje kërkoj që të mos largur nga prekazë, apo... Dëshira atyre ka qenë e tilë dhe përshka këtë familjarve, sepse fillimisht ne kemi kërkuar të faktit.
dhe thotë të cilat ata i kanë pas me veti, robat e veshtra, në mënyrë që të bëhet njerë identifikimi në me metodën klasike. Edhe pse i kemi marrë mostrat, sepse për herë të parë ICMP, dhe thotë Komiteti Ndërkombëtar për Personat e Pagjetur, për herë të parë filloi, dhe thotë edhe përdorimin e identifikimit me ADN. Pra të njëjtën janë identifikuar edhe me ADN. Pra, si filloi si proces, si me kënd filluar, me varen e kujt filluat? Kemi filluar me rend. Kemi filluar nga Kryeplaku, dhe thotë Baba Shabani. Dhe pastaj kemi shkuar me Hamzën, Ademin, Nanën dhe në atë rritëm filluam edhe dhe thëtë edhe vendosin dhe mbarësisht për identifikimit, tentonim që të jenë antarët e ngushtë të familjes dhe thëtë gjithkun qoftë në randin e parë, dytë apo tretë, mbarësisht dhe thëtë se kush me këndë është i lidhur familjarisht. Si ishte gjendje, si ishin varrosat a njerë, sepse e thëtë edhe jo në fillimisht ka qenë tendenca që të varrosën bashkë në një varë, me pas i kanë varrosur qytetarët e Skënderajt, mirë po ka qenë jashtëzakonisht si proces i vështirë dhe i cili diskutohet edhe sot mënyra se si janë varrosur. Si i gjetët ju trupat? Po edhe ditën kur faktikisht ata janë kthyer, ekipi i mjekëve në krye me profesor Hashim Alokun e ndjer, Teuta Hadri, Lamur Blakaj, unë, Lumturie Luci, të gjithë u organizuam në atë kohë që të shkojmë dhe tëtë për varim dhe identifikim. Dyherë kemi tentuar në kohën e policisë dhe tëtë për të punkti aty nuk nga kanë leju me shku, e vetëmja që ka depërtu disi si banore aty ka qenë Teuta Hadri. Po, se shite dhe në ato pomjat shite. Po, kështu që ne s'kemi mundur ekipin me shku, edhe pse atëherë me profesorin Pajzit Nushin në fakt i premtonin policia sërbe që të lejohet kësi ekipi, por ata në banin blokadën dhe thot të udhkryqi Komaranit dhe dy herë tentuam të hymë, dhe sa dy herën e dytë u sëllën shumë vrarë, bilje dhe profesor Hashimin e patën shtypër, veturë dhe tjesht nuk mundëm të japim atëherë kontributin. Atër normal që kemë mbeti, dhe thotë prea se kohë, edhe kur je dhe eksperti një fushë, të interesant, dhe thotë edhe të sqarosh atë se qëfar bisedohet, anash. Po, ndërkohë arritët më pas luftët që ju të kryni atë që keni doshë të kryni me kur? Po, ka qenë, të themi, një vetë organizim, me baza vullnetare. Kemi pas, dhe thotë, ndimën prej, atër ka qenë film të deka antika, Bujar Ahmeta, i cili ne i ka dhonë kasetat dhe filmat, sa të rëndeshin aparatat me negativa. Pastaj, zotin Aim Shalja, që ka qenë fotograf art fotos, i ka bërë dhe thëtë fotografit në bi 6.000 copa. Nuk jo mbajnë men një pompe benzines me një market, ne i ka dhonë ato kofet e plastikës, ato për t'i pastruar, dhe thëtë mbetjet kockore. Diçka mërëm prej këforit kanadez, disa tavolina mobile për punë në teren, tendat i ka pas të më këja, dhe kështu organizuam dhe me ndimën e vetë familjarëve, të cilët kanë qenë krahu i djathë një uni, dhe kanë qenë vardimisht me herë. Kusë ndrënë të prej familjes me ju? Të gjithë kanë qenë faktikisht, dhe u thishën ata më të afrëtit kur bëjë fjallë për dikon, kurse që nga momenti parë, Baca Rifat nuk është darë asë një minutë edhe Murati. Mirë Murati edhe fotografon të edhaj për me dhonë kontributin e vetë, sepse kishëm edhe munges të njerëzve, edhe një prej aftësive të cilët e tentote që në gjdo gjëtë nga denë në ndim, dhe tëtë. Baca Rifat ka qenë edhe i cili gjdo trupe ka për cilë, sepse ka qenë një lojës e ditën e parë, filluam. A ishte, si ishin ata dhe më da ishte vështirë për ta dhe më da në ai moment që të shien trupat, hopën në varët e familjarëve të tyre? Qëfar të është për jeshorit? Qëfar të është për prekozin? Për ata njerëzë? Normal që ata dhe të kënë pas të fështirë, për duke marë parasysh se kush janë, ne ma shumë e përjetonit. Dhe ata neve na jepë një kuraj. Se përjetonit ju? Shumë vështirë. Shumë vështirë. Emocion, frikë, ju thashtëm një miks i emocione, se bashku me frikën, se ju thashtëm pak me erët frigosha, sepse disha me kanë jam duke punuar, cilën familje jam duke punuar, dhe edhim që ajo është për mu krejtë që ka është... Pse frikë? Në vete gjithmonë egziston diçka kur ti ki me punur diçka dhe do të lesh mbrapa me vitet të tëra. Dhe thjesht isha i koncentru në atë maso që faktikisht mos po gaboj diçka, frikë prej asoj se mos po gaboj diçka. Bile në ditën e partë, Murat e Vrejti që më pak ishtë qërgullun dhe me tha, doktor tha, gjithmonë tha, është më nësi tha njeti.
Tha ti kjo ardhë me gjithë mirë, tha fundi ka me dalë mirë. Që edhe faktikisht doli është. Edhe doli, realisht. Doli është. I pyta se, se ishen trupat e tyre, gjendja e tyre, sepse ditë që shka ka ndodhur në prakaz. Një shumica për tyre, dhe thotë nbi 80%, kanë qenë të skeletizuar. Normal, ne dim të amiksia ligjore se pjesë të buta është duken të parat. Flokët, mjekra, qimet në përgjësi jetojnë më shumë se pjesë të buta, por më pak se pjesë kotkore. Një vijë ishte qenë e një kanali në toksor të ujit, ku se ajo kolon ka pasë edhe pjesë të buta, si kur të ishën vërosur, me të them, 15 ditë për para. Pra, është ruajtur trupi. Është ruajtur trupi, asaj kolone dhe thotë, të cilën faktikisht është gjetë e kanali, sepse kanë qenë 3-4 rende, dhe aj rendi kanali dhe thotë i kështë të rujtëm se në barë dhe thotë për i lakshtis, e cila i ruan trupat. I ruan trupat, po, i ruan trupat. Thjesht, detyra jonë ka qenë që bazuar në gjetjet aty për aty antropologjike të përcaktojnë moshën, dhe artefaktet të cilat janë gjetur tek shumica për tyre. Qofte dhe prej statusit dentar të dhëmbëve, artefaktet të cilat i kanë bajt, kanë pasu dhe thotë stoli, florire, për diçka tjetër, shumica për tyre që kishin pas, nuk kishin qenë të larguara. A ka qenë vështirë, do një kofu, mu identifiku? Nuk ka qenë edhe lehtë, por me bashkëpunimi e familjarve, kemi arritur dhe thotë që të bëjmë edhe identifikimin me metodë klasike, e që për mua si ekspert ka qenë një test, kthimi i analizave të ADN-s, që e vërtetoj të njëti që dhe thotë ka qenë identifikimi. Ata kanë identifiku për mes... ADN-s për mosat e kockore, kemi qunë në ICMP, dhe thotë Komitetin Ndërkombëtar për Personat të Pagjetur, të cilët edhe kanë kryer dhe thotë identifikimin, ata kanë bërë edhe mbledhjen e gjakut të këtë familjarve, spaku të tre anëtarëve të një familje, dhe në këtë formë është bërë edhe identifikimi me ADN, që për mua është edhe ajo kurora e ime e profesionit për të cilën unë dhe të të ndihem edhe krenar, edhe i lumtë që kam pasat mundësi të japë kontributin në atë familje. A ka pos rast, sepse është nuk e di ju mund në vërtetoni, që ka ndodhë që emri ka qenë gabimisht i shkun të varë i dikuit? Katë rastë kanë qenë të cilët nuk janë vra me jasharet. Nuk i kanë taku dhe të luftës prekazit. Janë vra në disa vende tjera. Por kër i kanë këthy me kamion sërbet, i kanë qitë edhe ata dhe thotë, ata janë të themi, transferuar të familjet e tyre, tre kanë shkuar në prekazin e epërm, dhe tjetëri ka shkuar në një frat tjetër, dhe thotë të cilët nuk kanë qenë pjesë e luftës e prekazit. Qëllimi ka qenë që aty të jenë varezat, vetëm të atyre të cilët faktikisht janë i takojnë e po 5, 5, 6 dhe 7 marsit. Do të flasëm ekskluzivisht për kërë kene hapë varën e komandantit legendara dhe me shari mirë, po duhet ju pësë sepse ato e në vra shumë qëtëtarë në mesin e tyre, gra dhe fëmi. Po. Sa e vështirë ka qenë për juve që të punoni të mërëni ata trupa, ato eshtrat fëmive? Shumë vështirë. Ato momente rëdrejtër edhe në ftyrat e familjarve. E dim që në mes, dhe thot, janë të vendosra femrat e familjes, si pas moshës, nga nëna, dhe thot, tri nuset dhe vajzat e tre vlazrive. Dhe fundit është Blerina, cila 7 vjeqare. Ta shmundin me marë me mend, dhe thot, si janë dhije dhe ata, e është ma tepër që ndërkohë edhe unë i kam bëhë disa vite, më bëhë edhe vetë edhe gjysh, edhe prindër, në atë moment, sa është e vështirë. Në bisede si për, kur bisedoni, dhe thotë edhe njëz, që të këtë 56 hujtë të gardit me televiz dikush, edhe është shumë e vështirë. E ledhe më, dhe thotë 56-59 familjarë të familjes jasharit të vranë, dhe thotë se bashku edhe me ata të cilët kanë qenë musafirë, daja i tyre, dhe thotë, e kështu me radhë. Pra ndo sa vështirë, jo, po flisni me emocione, dhe më do si profesionist të kësaj fushë, pra ndo sa vështirë ka qenë në këtë rast për Rifat Jasharin, për Moratin, për ata djemë tjerë, kër i kanë po... Thash, Baca Rifat edhe Morati, për asë një moment nuk e në largu, edhe kanë qenë pjesë edhe, kanë punu edhe punë fizike, dhe se kemi regullu krejtë atë që duhet të regullohet, kanë qenë krahu i djathë të juni, por ju thash, nuk janë ata rastësisht kush janë, forësia atyre.
Fumojshën, dhe më thonë? Po, dhe të të fërësia atyre, dhe thjesht, edhe në anën tjetër, Basarifati, cili faktikisht në ditën e fundit, në u falendru për punët të cilin në kemi bërë, sepse, ju thashtë që 7 vetë kanë qenë gabim të varosur. Thjesht, të tashë më plenë edhe zemra të rahatë, se di që janë aty të vendosur. Ju thashtë që ka qenë një loj protokolli i varimit, se ka qenë puro familjare, dhe të taj ajo cërmëni. Dhe se cilë në rast është për cilë me 2 shtartë të mëkës mrapa. Pra të gjithë rastët janë për cilë me 2 shtartë të mëkës, se ditën e parë këmarë një kasë të fanë dhe kemi fillu me himnin komtar punën, po. Dhe protokolli ka qenë që 2 shtarë gjithësësi të bëhet për cilë nga 2 shtarë mrapa të të mëkës, në anë në djodhë gjithmonë ka qenë Basarifati të gjithë rast, dhe në anë në majtë ka qenë antari ma ngushtë i ati personi. Pra thjeshtë Basarifati ishte aty për se cilë në rast dheri sa mbulojë dhe thotë edhe me dhe. Se po na emocionat dhe në këto momente në studio në emisionit frontal, por në thërgo pak për momente ku keni filluar të hapë një vorën e komandantit legendarë dhe mjeshari. Po, atë ditë vini njëzit të vizitonë se ndëgjuan dhe thotë që për, dhe ka pas vizitat të shumët. Thjeshtë a i varu mbulua i tëri, bërë një kodër për i lulleve dhe për i kunarave që për, dhe nuk ishë mjetët e dezinfektimit. Dezinfektimin e kemi bënë në mënyrë klasike me pluhër të qireqit, dhe dhëtë, gëlqerës, i spërkatëm, dhe dhëtë, pjesë që sa do ku dhe të mbroëshën në aspekt. Hopja e se cilit varë ishte rëndësishme, ishte emocionu se krejtë partë të komandanti normal që hyri një elektricitet në organizëm, një e pa përshkrushme. Por qëka është karakteristikë që për këto vitet e jetës time, dhe thotë për 59 vitet e jetës time, si kur dikur të me thoshte që ndodhin të gjëra dhe egziston një fuqi binatyrore, atë e kompletua dhe që të 13 ditët i kanë të gjiruara, të filmuara, edhe thjesht në momenti kur përfundoj puna me komandantin, e këtheva në pozitën anatomike 206 pjesë kotëkore sa i ka një riu, me paluashtu dhe thotë qysh ka qenaj, e ndreqim arkivolin, unë dalë shiu. E kemi lëshu komandanti, i kanë qitë me tradit, dhe thotë ato drasat që shkon le dheu, dhe e risa është ndërtu, dhe risa ka përfundu dheu dhe si të temë është lopatat e fundit, filloj shiu për sëri. Pra thjesht, gjatë ta në sëri kohë, dulë dili. Dhe thëtë, unë thashë edhe nëherë, një gjëtë të cilën e kam përjetu, të cilën e kam të filmuar, pra thjesht, e dim që për mu u bile s'paku, a i vend është vend i shajtë, a njeri është njeri ju që për mu, si tërkisht, nuk ke nëvojt të shkosh ashkur, në askur ma shumë, që ku e kemi 50 km për Prishtinës. Dhe se cilë gjenerat me i tregu dhe tëtë për këndë bëje fjallë. Në shkojmë të gjithë, më thonë, dhe qëtë edhe për në Mars, por edhe në dotë të atyra të rëndësishme, vizitojmë varën komandantit legendarë dhe mjeshaj, ju keni pasur rastin të mbonit në dorë, nëse më tëmë trupin, apo ishën atë e komandantit legendarë. Nuk përmi më marë me menë qëfar emocioni keni mujtë me pasë në... Po edhe si bashku me doktore Shagjosa Kumlovën, tekniku një sagara, u lashe me kujdes, dëmnim tjeshtë t'i bënim bilur ato pjesë këtëkore, t'i pasërën në format mirë, dhe tjeshtë, pare se pa hyjtë dhe thotë, më ka plej një emocion të cilën, pas ta e këm pa vonë, mas 18 viteve gjërimin, edhe për t'a puhtu në kafkë, dhe thotë, në baldë. E ke puhtu? Pare se po, dhe thotë, pare se pa e varosë. Ato emocionin të pa përshkrushme dhe thjeshtë dhe njërë nuk gjithë dhe fjallë mi përshkru ato emocionin të tashët pak ma ere. E pas përfundimit asaj pune, një lehtësi shpirtërore dhe thotë që e dimë se komandantë është aty, sepse gjithë më përpare jo prej sërbë është shpekullu që nuk është aja aty, jo jashtë tjetër kush aty, jo po falin para tjetër kujt, para atyre tjera të cilët faktikisht i kemi këtyre për familje, dhe tyre, dhe thjesht një lehtësi për të cilën jam shumë
si të në imburër dhe i lehtësuar që ata janë në vendet të tyre. Ndërko, ju keni marrë diçka nga, nuk përdi se me quajtë ato pjesë të nuk e të... Zakrisht, patologët dhe botë kanë qenë pas një dhëmba, apo diçka, si kujtim. Edhe, në ndalja, Murati, si Murat, dhe të zonë në sy, nuk patë në vojës në folë. Dhe tha, doktor, ta kjo është i ti, tha, e ti me qka dush. Qa morët e? Mora dhe të të kraun e djathë të mëstache, pak zylyf edhe dhëmbin e syrit apo kaninit e komandantit. Dhe ato i kene, sigurisht? I kam, po, edhe ato. Mirë ka qenë interesant edhe kërë këmë bërë identifikimin e izbëletinit. E shpreja dëshirën para familjarë kërë anë me marë. Thash, për një dhëmbë dhe të për kujtim. Tha e kena ditë ta që këmë e kërku, tha. Dhe qka tha sedimi që ki mëstachet e komandantit edhe dhëmbin. Po tha familja, tha ka vendosa edhe diçka tjetër me dhënë përveç dhënëve, tha gishtin, tha, me cilin a i ka gjujtë 35 gjithë. Si është të tojnë disa gjanët të cilat të lidhën shpërtnesht. Ku i runi këto? Kam në institut, në zyrën time. A në institut më do që... Edhe komandantit Zahir Pajzdhiti, kër kemi rëndosë, dhe tatë një dhëmpë, Bile Vlaut i Bajrami, para se pa shku, dhe a do mi martër diçka për... Që dhe tha, kjo tha, që shka përvoj, që shë dinu gëzuaj, se dhe Tha mërë tha dhe ti njërë, tha se ti e kryte këtë punë. I keni në zyrën të gjitha këtë? Po, po. Ruhën, do më dhënë është një... Të me një konzervim të cilin në ditë, dhe të përmbija tjetër. Komencimi i pokur është dhe që vjenë në zyrën të uaj? Po, po. Jej me së ardhë. Po, sigurisht se kam ardhë mi po ato, dhe mbasë sigurisht se do të bëjmë ndë një kronikë me ato, sepse është një emocion një veçanë. Ato e në të këtë poplit. Ajo është një shafërsia të cilën në këmë pasë gjatë tërë kohë sa këmë pënu atje, dhe të tjeshtë më presë e kohë e kurës, dhe të nuk jam nda për asaj familje, dhe prej misionit drejt shkoj se 20 vite dhe thotë në netën e zjarët shkoj drejt në prekastash. Kërë përfundu të si proces, cilë është reagimi i familjarëve, kërë o përshëndetet, kërë o përfundoj gjithë shka, ashtu si që keni planifikuar? Ishte koha kur ishën kona të vështira. Nuk ishte asë restorane, asë ban pak, ishte skrejt. Ata organizoshën, gjithë dhe ditë njën drekti, njën... Nuk i vreja ta farë, veç kur ishte koha poshimit, sot jini të shpia filonit, sot të shpia filonit, normal. Ba të një fatë si kretë pjaku i edhe mëse veç i prekazit, po edhe i kretë Kosovës, i cili organizon të gjithë gjithë dhe kujdesi për ne, një qaj, një krejt gjatën kohës, uj me dhënë që ne mës një ishëm keqë. Unë me të vërtet që ditëm për fuqin të cilën ata e kanë, për kurajën që ata neve në epshin, me anë që na t'ju japim atyre, ata neve në epshin. Bilja, doktore Shavjosa, su një ndalë ke lotë, si dhe mos edhe të fëmijët të krejtë, ata neve në epshin kurajë, që ne mës të mërzitëshëm. Pas të edhe ajo. Qështja që të pastrojë qështja e komandantit dhe me ditë atë që komandantit sa ka qenë gjallë nuk ka mundur të jafrohet askush, sepse edhe pej dokumentacionit të cilene kemi zonë në institut edhe pej asaj që këm gjetur dëptimin e vertebrën e qafës, del dhe të tajë situatë që komandantit ka qenë i plagosur në barkë, ashtu i plagosur ka luftu edhe kur ka hydë të të me mbush automatikun, se familjartë, gratë dhe fëmijtë kanë bushur dhe të karikatortë me municion, a i ka dalë dhe të aty para shtëpis ku tash është e pjesa, ku është një pjesë ngritur, dhe ka qenë balë për balë të luftu me njësit e policisë, si cilë ka qenë në atë jazin të themi aty ku janë tash varezat. Dhe normal që aty ka është në i pjerë nga pjesa e pasme, që ka godit në qafë dhe pas ta i ka dalë plumin në pjesën për parme. Pra, kjo ka qenë plumi vdekje prorës? Po, vdekje prorës. E për Hamzën? Hamza ka pas një dëmtim total. Po. Dhe thotë, të kafazit të kraharolit, djegje të brinjëve, pra një dëmtim të themi i madhë në gjoks, që bëhet fjallë dhe thotë për mjetë eksplozivin në trupin e ti. Shumica, dhe thotë të themi, trupave kanë qenë të vrarë, dhe thotë, në luftime, dhe tëtë nga prelat e anëve të zjarit, por kam pasë dhe dëmtime pas deke, sëpse dim që
pas ditës së tretë, do thotë, kur sërbët mëve kanë dërtu pas datës 7 mars, dhe kur kanë hyrë për shtëpi edhe në për kur janë afruar kufomëve, si duket ata kanë pas frikë edhe kur kanë qenë ata dikon sa apo mos pas gjon, kanë hudhur mjete eksplozive, do thotë bomba dole, pastaj për së vdekur i kanë gjujtë, do thotë për që të sigurohen apo kanë bërë shfrenimin e tyre për të cilën thjesht kanë pas edhe dëmtime të pas vdekjes. Po. E fëmijët, gratë, për shkak se thuhet që ata kanë qenë në një vëllim kur është sulmuar më pas. Po kanë pas edhe mjete, do thotë nga anë të zjarrit, por edhe nga mjetet eksplozive. Dihet se si janë sulmuar, do thotë me edhe nga tankët, nga mjetet eksplozive të cilat janë hudhur në për shtëpi, e dimë edhe shtëpinë e Sajt Jasharit, ku prej detonimit pllaka e katit të parë ka raport. Dhe tek në vitin 2008-2009 ne kemi nxerë edhe një person, do thotë, në atë pllakë që ka qenë, do thotë, motra e gruas së General Musës, e cila ka qenë 19 vjeçare dhe të cilën e ka zënë pllaka, do thotë, edhe kemi të rjekur qysh, do thotë, para 10 viteve, do thotë, në atë pllakë. Jenë bërë, sa vitë jenë bërë që kur ka ndodhë kjo identifikim? 2002. Ne kemi do të fundi shtatorit dhe fillimi tetorit të vitit 2002, kurse në dikun ka viti 2011 kemi hapur edhe atë person, edhe pse edhe një 5-6 mungojnë do të thotë nga numri i gjithëmbashëm prej 59 personave. Kur mendon tash para 20 vite kur kthehesh, çka mendon para ato ditë? Me rinishkojnë të gjitha do të thotë forca e vullneti. Unë po thonë që vazhdimisht edhe tek fëmijët kam tentuar me mbjell do të thotë që ajo është një vendim i shenjtë. Dhe thjesht të njëtë do t'ja bëjë edhe njëpit lekës, që do t'a di se ku e kemi në vendin e shëmët, dhe thjesht shkoj dhe, si të them, i rinjalli ato kujtimet e asaj kohë, se të thash, dhe thot, përveç emocioneve, që kemi pas një mix të emocioneve krejt, por ndima, mbështetja dhe kuraja familjës e shari, të regojnë se nuk është rastishme dhe thëtë kush janë ata. Kush kanë qenë. Po, edhe janë. Edhe janë. Po. Edhe janë. Cilat janë raportet të tash që keni ju me familjen e Jasharit? Nimi të ofert, vazhdimisht dhe thëtë i vizitoj, më vizitojnë, për të rifat, vazhdimisht ndëgjohemi, nuk shkojnë 2-3 javë një muj, dhe thëtë në telefon me të gjithë antarët, me bekime, me ratë, me të gjithë, me familjarisht, për çfarë do ceremoni qoftë martore ose diçka, do të thotë jam me ta gjithmonë. Jemi në kontakt dhe thjesht janë një familje që nuk e kanë haru kur atë, do të thotë si çfarë është bërë për ta. Dhe sigurisht është shqiptar. Po, asysh do të harroni kur këtë prjetin që keni pasur. Po jo, ne faktikisht do të udes me ato emocionet të cilat i kemi pas për komandantin legjendar dhe po them edhe ndër i mburën, i nderuar që më është lejuar që ta bëj dhe thot punë të time profesionale në atë familje në prekazin tonë heroik. Kur sonë të falenderoj që ndatë me neve këtë rafim pra për shikusit televizionit të shtatë. Falenderit të juje.